Radio 1 sjell për ju Historinë e Vargjit nga Hafiz Ali Korça. Kundërshtimtarët e rrept të fesë. Feja e saktë e Muhamedit, dritë e madhe të vërtetit. Që ditën që lëshoi rrezet, që ditën që Zotën ndizet, si që futët, idoltrarët, zjarë u banë si lugatarët. Fortë ndoqë në Mustafan, pa folur fjalë si lanë, a si kohej të krishterët ishin ndryshe nga të tjerët. Muhamedin nuk e ngisnin, fjalë të keqe si flisnin. Pale mbreti Habeshis, me letrën e zotëris një herë është besimi pruri dhe në fet që ndroj si buri. Behiraj për Nasturan, sa e pan Mustafan, me që ishin nga të mëdhenjë të dinin dhe librin e shenjtë. Të dy sheshit patën thënë, Paraklit, ju ka për të qënë. Këta kur si harikuan, që ishin atje e ndëgjuan, Ariosët sa vazhduan Muhamedin e lëvduan. Tritimi me të përhapur armiqësia ka kapur. Nga anë e Romës u dehën, ordhitë e kryqit u ngrehen, për të fikur këtë diell me qindra vjet janë sjell. Pale prift Pierre Lermiti, Europën kambe ngriti. Muslimanët për të shuar, ndërazi është lëshuar. Sa më shumë kush ta shante, a y nga të tjerët ndante. Edhe quaj nga shenjtorët, shënoj mbase në korët. Qi bën Salahudinit, kur ju lutë në Falestinit, qi punuan Andaluzit, që mundën i bën Lauzit. Librerit qysh i doqin, gjallë në hellë qysh i poqin, edhe e gërsirët dridhen në zjarët gjallë kur hidhen. Ka që i math armik i fes, sa njeriut si zijet bes, por se historit e veta i shojnë kretë vërteta. Fajet po ja u kërkojnë, kriminelet i malkojnë, zvran vetëm njerëzin, shuan librat, diturin. Sot, ca njerëz kanë dalë, me drejtësi bëjnë fjalë. Muslimanët mos i shajnë, një pansi po mbajnë, Kuranin po e këndojnë dhe me mend bisedojnë. Muhamedin po e njohin, asnjë të met si shohin. Po e shoshin, po e sitin, të drejtën në sheshe qitin. Të parët kështu nuk ishin, po mërit madhe kishin. Shtypnin libra kundra fes, shanin djelin e meqes. Si profetin, sahabet, ishë noni në përflet. Njerës të egër, të mërzitshëm, fytyrkeq të pahishëm, si dhe sot misionerët marrin nga milionerët, për mot me bardë, holla dhe kudo qelin shkolla. Por të shkullur fesë rranjen, si kundur po shohim shenjen. Këta njerës si u shonjës, në thithin gjakun prej rranjës, pak nga pak foshnjat e gjora, po na i qitin nga dora. Por si thamca të tjerë që se shajnë pejgamber, mundohen vërtet të flasin, nuk shpifin, nuk rejnë, s'ngasin. Shkoj kohë e rrenës thonë, dhe flasin drejt gjithmonë. Mister Carlyle, Voltaire, Kuseni dhe Movieri, edhe zotrinj të tjerë që meren me shkrim për herë, marrëzinë kanë flakur. Njerëzimin kanë shfaqur. Duhen pra falënderuar për librat që kanë shkruar. Ndodhen dhe disa dinak, mjeshtër, por si dhelë pra plak. Me petkën e miqësis
lustrën i japin historisë. Thua se janë të drejtë, por se punojnë si djejtë. Me sa fjalë të thumbojnë, por si grerat të helmojnë. Unë nga këta kam frikë, se me të tillin trik të turbulojnë mendjen fenë, ta çarvalitin fermelen. Sa për armikun e sheshit, vrik i bie prapa veshit, se për çdo pikë i përgjigjem fare, nuk tutem, nuk hiqem. Por ata s'kam pikë zori sa do të shkoj të rthori, se përgjigjet janë shkruar, dhe tëri kemi ndërduar. S'kan lën as një halë, librët janë pal-pal. Punët holli kanë situr, në shesh gjithi kanë qitur, me dokumenta të qarta dhe me dëshmi të larta. Bije fjale kanë thënë, Muhamedi pas kanë zanë, nga Behiraj priftin djerë, kurse udhtoj një herë, kjo fjale është për të qeshur, sepse është aqë e zhveshur, sa qeshi me faqezinjt, me të veçlit qiliminjt, se në Basra kur ka shkuar, një dy orë është bashkuar, nga vjetët ish 12, si e thonë edhe vetë. Kure nëzu fërë në sakaq dhe u bëj ditur aq? Prej priftit po të mëson të tritimin nuk e trazonte? Mund të thoshte i jam biri zoti, si e ju tjatri që moti. Ku e nëzu filozofin, ta njëtoj përndin.